Idhujtaria nisi me niyetin dhe qëllimin e mirë. Mirë po niyeti dhe qëllimi i mirë nuk justifikon shkeljen e parimeve. Ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu thot, mes Ademit edhe Nuhut kanë qenë 10 shekuj. Llogaritet një njeri ka jetuar më shumë se 1200-300 vjet. Edhe llogaritet tani cili është koncepti i shekullit mes Ademit edhe Nuhut. Tha mes Ademit edhe Nuhut kanë qenë 10 shekuj me besim të pastër. Mbas 10 shekujsh u dobësu dituria, njohja e besimit. Dhe njerëzit e ditur filluan të ndrojnë jetë. Dhe kur ndruan jetë, si më thënë, ai brezi i fundit i hoxhallarëve apo i dietarëve të asaj kohe, jo vjen shejtani njerëzve dhe ju thot, pse nuk i boni piktura fytyrat e tyne, në mënyrë që sa herë t'i shifni t'ju kujtohet Zoti, t'ju kujtohet madhështia e Zotit, e t'jetë kjo një shkaktar që me bë vepra të mira. Dhe nisi puna dhe u bën 5 piktura. Pastaj i vjen shejtani e brezi tjetër dhe i thot, pse nuk i ktheni këto piktura në skulptura? Dhe erdhi brezi tjetër dhe i ktheu pikturat në skulptura. Dhe i erdhi brezi tjetër dhe i tha, brezi tjetër, llogaritet e 1000 vjet ka jetu një person. Brez, ose llogaritet brezi me 30 vjet. I erdhi brezi tjetër dhe i tha, po kush jeni ju që t'i luteni Zotit? Lutuni Zotit nëpërmjet këtyre njerëzve të mirë që kanë ndru jetë, se këta kanë pas një pozitë tek Zoti, e këta i luten Zotit për ju. Brezi tret. Po erdhi tek brezi i katërt, tha jo. Lutuni aty në direkt, sepse ata kanë kompetenca, u kalon Zoti aty në ca gjëra. Dhe filluan të adhurohen dietarët dhe hoxhallarët e fundit të brezit 10, mbas 4 brezash si Zota përveç Allahu xhelle xhelaluhu, dhe në atë moment Zoti i gjithësisë solli Nuhun alayhi salatu wassalam për të përballë me këta njerëz. Prandaj dhe ne duhet jemi shumë të kujdesshëm në çështjet e idhujtarisë. Nuk duhet të lëmë asnjë lloj hapësire. Dhe një nga rrugët më të shpejta që e çon njeriu në idhujtari është besimi se kush jam unë që t'i lutem Zotit. Le t'i drejtohem Zotit me njerëzit e mirë që kanë vdek, me evlijat. Dhe kjo është rruga e parë që e çon njeriu pastaj deri në adhurimin e të vdekurve. Allahu na ruaj. Duhet i kthyer ato si Zota përveç Allahu xhelle xhelaluhu. Prandaj dhe duhet jemi të kujdesshëm. Prandaj dhe duhet ta ruajmë veten. Prandaj dhe vazhdimisht duhet të këshillojmë njerëzit që t'i largohen idhujtarisë, se çdo lloj mëkati që mund bëj njeriu, nëse vdes me të, Zoti e fal. Po edhe po nuk e fali, ka për të vujt në xhehenem për një kohë të caktuar, pastaj do të shkojë në xhenet. Ama në qoftë se njeriu vdes si idhujtar, si mushrik, atëherë ky njeri, nëse vdes duke qenë i vetëdijshëm dhe i ka ardhur informacioni se kjo gjë nuk lejohet, ky njeri do të përfshihet nga neni i ajetit kuranor, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idhujtarin Zoti se fal kurr, çdo gjë tjetër edhe mund ta fal, po edhe po nuk e fali, do të vujë njeriu në xhenem për një farë kohe, pastaj përfundimi i tij do të jetë xheneti.